Pasojat e tërmetit të 26 nëntorit janë ndjerë edhe në Selina e Kryegjyqatës Botërore në Tiranë. Për të inspektuar dëmtimet dhe për të testuar sigurinë e ndërtesës, kanë mbërritur në Selina e Kryegjyqatës pas dhënës së dielës një grup ushtarakësh izraelit, të shoqëruar edhe nga kryerabini. Pasi pandëmet e shkaktuara, ekspertët ushtarak thanë se dëmtimet janë sipërfaqësore, ndërsa godina është e sigurt dhe mund të përdoret nga besimtarët pa problem për të kryer ritet e tyre të besimit. It's a very extraordinary building. Zotria thot që është një ndërtesë e jashtëzakonshme, ka një stabilitet dhe ka pasur shqetësime më parë për sa i përket pasojave të tërmetit, por gjithçka është e sigurt sipas zotërisë. So we finish right now the assessment, but I can already say that this building is safe. Zotria thot që do të vijojë më pas me procedurën e vlerësimit, por gjithçka është e sigurt. Baba Mondi nga ana e tij ka falendëruar ekspertët izraelitë, shtetin izraelit për ndihmën që i dha shqiptarëve në këto momente. Ndërsa u ka kërkuar të inspektojnë edhe Selinë Kruj, e cila ka pësuar dëmtime të rënda. Gjithashtu falenderoj edhe qeverinë e Izraelit. And also to thank the government of Israel. Që me këtë rast po ndihmon për ngritjen e gjitha shtëpive që janë ndërzuar ose të një pjesë të tyre siç e keni ju programin duaj. Edhe Zoti ju nderoftë, ju bekoftë. And may God bless you. Për të mirat që bëni për njerëzimin. Ndërsa ekspertët nga Izraeli thanë se populli shqiptar ka ndihmuar popullin hebre në momente të vështira të Holokaustit dhe ndaj e kanë detyrë ndihmesën. Gjyshja ime ka qenë e prekur nga gjenocidi dhe Holokausti. Ua kam borx jetën njerëzve dhe ju që na keni mbrojtur. Ne si fe na bashkon mirësia e Zotit dhe duam të mirën e të gjithë njerëzimit. Më pas ushtarakët dhe kryerabini kanë vizituar edhe muzeun e kryegjyqatës Bektashiane, ku janë njohur me historinë e kësaj feje.